Për qeverin e re të Maqedonisë së Veriut, me Talat Xhaferin, kryeministër, kryeministri i parë shqiptar, si është komentuar një fakt i tillë, do të komunikoj me zotin Faton Murseli përmes Skype-it, pedagog në Universitetin e Tetovës, politolog. Përshëndetje zotin Murseli, kënaqësi të jemi së bashku në këtë komunikim. Përshëndetje, gjithashtu është një kënaqësi e imja. Si thash, Talat Xhaferi është kryeministri i parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Së pari, si e komentoni ju këtë lajm, por edhe do doja të di si e kanë komentuar në djenin tuaj maqedonasit dhe shqiptarët. Po, tashmë është një fakt që kryeministri shqiptar teknik është zoti Talat Xhaferi. Është një tabu e thyrë tashmë që edhe shqiptarët këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut mund të udhëheqin me poste të larta shtetërore, siç është posti edhe i kryeministrit të shtetit. Besoj që zoti Talat Xhaferi e ka dëshmuar veten e tij edhe në poste të tjera, në postet e ministrit për shembull të mbrojtjes, në postet e krye parlamentarit, kryetarit të kuvendit dhe tjerë, edhe besoj që do të dëshmoj edhe këtu, edhe pse ky është një post kalimtar të themi, është një kryeministër teknik i cili do të angazhohet për 100 ditë dhe angazhimin kryesor e ka për përgatitjen e zgjedhjeve, domethënë të cilat janë në vijim në muajin prill të këtij viti. Unë mendoj që në maj, ashtu më falni. Unë mendoj që kjo është një realitet i shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Pra mos harrojmë që kryeministri shqiptar është politik, sepse ai vjen pas një marrëveshje politike të vitit 2020, kur aso kohë, do me thënë, u bë koalicioni mes partisë shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe LSDM-s, dhe në atë koalicion njëra ndër kërkesat ose kushtet ishte që kryeministri në 100 ditët e fundit të jetë teknik dhe të jetë i përkatësisë etnike shqiptare. Kjo, si pas meje, në kuptimin tim, do të thotë që shqiptarët në Maqedoninë e Veriut kanë një fuqi të madhe politike dhe këtë fuqi politike ata duhet ta, do me thënë, ta shfryzojnë edhe mëtej, sepse nuk është as pak e habishme dhe as pak e çuditshme që kryeministri edhe i rregullt me mandat 4 vjeçar në Republikën e Maqedonisë së Veriut të jetë i komsisë shqiptare apo i etnisë shqiptare. Sepse kryeministri i secilës etni qoftë nuk do të bëjë gjë tjetër, veç se do të aplikojë rregullativat ligjore dhe kushtetutën e vendit. Andaj, në këtë aspekt, unë mendoj që, do të thënë, glorifikimet që i bëhen kësaj teme, si kur të jetë një arritje historike, sidomos nga disa media të Shqipërisë, mendoj që janë, do të thënë, glorifikime shumë të mëdha, duke pasur parasysh që këtu edhe gjendemi tashmë në një kampanjë, si të themi, në një parafushat zgjedhore, sepse për mua, arritje historike ose data historike janë data të cilat ndodhin vetëm një herë. Për shembull, pavarësia e Shqipërisë është datë historike, 28 nëntori, ose pavarësia e Kosovës, 17 shkurti, është datë historike. Por, në mendimin tim, besoj që shqiptarëve u takon të kenë kryeministër edhe pas këtij kryeministri teknik. Pra atëherë bijem në dilemën se si do të emërohet ajo data tjetër kur njëjt do të mund të udhëheqë shtetin si kryeministër një shqiptar tjetër. Këtu e kam qëllimin që fuqia politike shqiptare që posedojnë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë së Veriut duhet të shfrytëzohet me mençuri, me maturi për do me thënë çuarjen përpara të proceseve të shqiptarëve apo për të bërë shqiptarët popull konstituiv të këtij shteti, shtet formues, ashtu siç janë ata në realitetin e tyre dhe besoj që një post nuk do të arrijë një gjë të tillë, por pas kësaj, edhe pse nuk mund ta mohojmë punën e vazhdueshme që është bërë deri në arritjen këtu ku jemi, por pas kësaj mendoj se fillon një epokë e re, pra kërkesat e shqiptarëve, avancimet e tyre nuk mbarojnë këtu.
Në zonë, mos harojmë që shqiptarët në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut ende janë pakicë kombëtare, gjë që nuk duhet të jetë në rregull. Dhe si pas këtij definicioni të pakicës kombëtare, ne si shqiptarë privohemi nga shumë të drejta të cilat u takojnë popujve shtetëformues. Mendimi im është që kjo më tepër duhet të jetë fest e vetë Maqedonasve, pasi që vetë ata e kanë pranuar tashmë, e kanë pranuar ose jo, realitetin që shqiptarët në Maqedoninë e Veriut janë konstituiv dhe ato mund të udhëheqin bile shumë mirë me institucionet e shtetit. Dhe ky pranim që ata i bëjnë kësaj situate është në të mirën e tyre, sidomos dhe në të mirën e shtetit, apo në të mirën e jetëgjatësisë, të themi kushtimisht thënë, të këtij shteti, të e cila bazohet në mendimin tim në relatat apo raportet e mira ndëretnike në këtë vend dhe në multietnicitetin e vendit. E kuptoj. Unë ju falenderoj zoti Murseli për këtë komunikim që patëm së bashku. Do të kemi raste të analizojmë sërish në ditët në vazhdim ku priten edhe zhvillimet e tjera situatën që do të bizotrojë në Maqedoni. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu edhe ju. Shkëputemi për publicitet, pas pak me mua në studio do të jetë deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani.